Lidhemi me Enver Doçin për të mësuar më tepër për Dibrën. Enver, përshëndetje. Përshëndetje. Situata në qarkun e Dibrës ka patur probleme nga rreshtet e dëborës. Rreshtet e dëborës kanë filluar pas mesnatë. Për sa i përket qarkut të Dibrës, zonat e thella rrin 35 deri në 40 cm, ndërsa në brenda në qytetin e Peshkopisë rrin deri në 15 cm. Më problematike janë njësia Lur, Kaleja Dodës, Zallareç, Trebisht dhe njësia Zerçan në bashkinë e Bulqizës. Sipas informacionit të qëtima, keni mi morë deri në të momente që po thjasim, në të njësi nuk kanë vizur fugonat e fshatrave drejt të qendrave të banume ose drejt qytetit të Bulqizës ose të Peshkopisë. Për sa i përket në rrugës Arbrit, që ajo është e hapur djej nga kriministri Rama, ajo ka është e bllokuar në vendin e quajtur Qafmurriz, ke tunelin e Qafmurriz, te bypassi nuk kalon asnjë makinë, janë vendosur një post blok të i policisë në hyrje të Klosit dhe nuk lënë makina që të futen për të kaluar nga rruga e Arbrit, për arsye se ka patur rreshje bore dhe ngric, po kështu dhe rreshtitje gurësh. Dhe makinat vazhdojnë rrugën e vjetër nga Peshkopia, Borrel, Tiranë. Ndërsa për sa i përket ka edhe probleme me energjinë elektrike, ka disa zona të thella kanë pasur probleme me energjinë elektrike. Është Ostreni, Trebishti, Lura, Kaleja Dodës, janë putur telat dhe shtyllat. Grupi emergjencave civile pranë në prefekturës të Dibrës kanë marrë masa për rikthimin e energjisë elektrike, se punojnë që të OSHE-s janë në teren, po kështu janë nisur disa fadroma drejt të Lurës, Kalejas Dodës dhe Trebishtit. Këto janë për momentin nga qarku Dibrës. Po, faleminderit Enver për informacionin. Faleminderit dhe juve.